Nuk mendoj se zoti Nazarko në fakt, sepse zoti Nazarko e shikon korrupsionin si një pasojë, si një pasojë. Pa diskutim. E shikon si një fenomen, kurse unë e shikoj si thelb, unë e shikoj të lidhur me qenien, e shikoj si jo si virtyt. Ata kanë domosdoshmë si antitezë për vës, si antitezë virtyti, që do thotë, e shikoj si ves. Përpara se korrupsioni të dalë në skenën e fenomenit, është ves, është lakmi, është megalomani, është grykësi. Vezë që u individual, që do thot, në qofë se i ndershmi, në qofë se do kemi, do më thonë, perceptimin e duhet të fjallës, të nocionin ndershmëri, ose në doni integritet, njeri me integritet, njeri i ndershmë, nëse është i pa aftë, pra këtu nuk jam dakordu me zotin Nazarko, nëse është i pa aftë, i ndershmi thot, unë u bëj për këtë punë mërë zotri, unë i hapë kraun të aftit, a i gjithë i ndershmë. Sepse duke qenë i pa aftë në këtë vend pune, atëherë unë i sjell akoma dëme më të mëdha. Por mua më rezulton që këta që ne i diskutojmë si të paditur, në fakt janë të ditur për të pasuruar, sekond, për të pasuruar, janë të ditur për të pasuruar veten, vesinoret e tyre, dhe për ta bërë pushtetin e tyre të përjetshëm. Ju bëra një pyetje bashkak, dhe pyetja ishte kjo. Si mund të kontrollohet një vend më me lehtësi kur ka më shumë apo kur ka më pak njerëz? Sinteza ishte kur ka më pak njerëz. Ku ka më pak dhe ku ka më shumë njerëz? Në këtë vend është shteti. Cilët janë njerëzit që largohen nga ky vend? Janë ata që kanë një punë në administratën e shtetit apo është pjesa e asaj plejade opozitare që rreketë ka qenë një varfër në Shqipëri apo ska ikur kështu? Është pjesa gri e Shqipërisë së varfër. Kështu që trendi në të cilën ne ndodhemi është i tillë me një opozitë të ndarë. Shikoj largohen